Horoskopi ditor data 15 korik 2024 rinjoj me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Bëni subscribe në Publi Alp. Dashi, një udhëtim i shkurtër ka për të rifreskuar dhe do sjell paqen tek ju. Jeni shumë i lodhur duke ndjekur të njëjtën rutinë çdo ditë. Vizita në shtëpinë e lagjen e një miku do të jetë një çështje shumë e bukur për tu parë. Demi, i keni të gjitha mundësitë të rrisni të ardhurat tuaja dhe kujdesuni për një klient që ka kërkesa luksoze. Aftësia juaj për të bërë të tjera që të ndihen mirë është sekreti i suksesit tuaj. Binjakët, mos prisni më shumë për të shkuar pas asaj që doni. Ndiqni ëndrrën tuaj të fëmijërisë sepse do të jetë më të çliruese për ju. Do duhet të bëni shumë sakrifica dhe do bëni disa herë hapa mbrapa. Gathordia, një takim sekret ka për të mbushur me emocione. Është bukur t'i kushtoni vëmendje dikujt që mendon se jeni të mrekullueshëm. Nëse jeni single do takoni dikë të veçantë në vend që të merrni shumë punë që do të jetë shumë e ngarkueshme për ju. Luani, njerëzve që ju duket surprizuese shihet tuaja romantike, nga krahu tjetër jeni më shumë stil dhe kushtoni më shumë vëmendje lukut, por kur vjen fjala tek dashuria ju nuk i kushtoni shumë rëndësi aparencës. Virgjëresha, jeni shumë praktik dhe kur vjen fjala tek romanca, gjetja e rrugëve për lehtësuar stresin e partnerit tuaj është që t'i gjeni atë shihet e preferuara, sidomos në kuzhinë. Peshorja, një kurs i avancuar do të jetë ndryshim i mirëpritur. Kur ky intelekt jetë i prekt ndaj ushtrimit tuaj me zgjuarsi, atëherë do të arrini një sukses. Ndiqni idenë tuaj me një projekt kreativ shumë mirë. Akrepi, oreksi juaj është një mister shumë i fortë. Në tërheqjen e novelave, gjegjëzave dhe librave psikologjik gjithashtu dhe në të shkuarën ju akuzoni se merrni me punë të kota. Sot jeni më i larti. Shigjetari, puna për krah partnerin në më formë shumë shpërblyese dhe nga krahu tjetër, ju do të jeni duke parë detajet e punës së tij. Britsjapi, meqense jemi te puna, atëherë ju do të jeni të analizuar në çështjet e punës dhe do të shikoni një ditë ngjeshur me mënyrën se si do të kompensoni lodhjen tuaj me fitimin. Ujori, një romancë është në horizont, asgjë nuk ju emocionon më shumë se sa të shkëmbeni ide me një person vizionar. Bashkëpunimi juaj në një projekt mund të përfundonte në një romancë pasionante. Nëse jeni në marrëdhënie serioze, kapini këtë mundësi për të bërë pushime të ëndrave. Peshqit, kujdesi ndaj një personi të dashur do të shpërblehet. Fal kujdesit të vëmendjes suaj, ky person do të ndihet mirë dhe do të marr veten shumë shpejt. Vetbesimi juaj do të rrezojë ëndrat e tij dhe do t'i kthejë në realitet.